Familja hap dyert e mortit. Vrasja e vajzës 21 vjeçare Ariela Murataj, studente në Fakultetin e Drejtësisë, ka tronditur mbar opinionin publik. Ajo është qelluar me pistolet nga një djalë 23 vjeçar, Aldison Beluli, i cili kishte kohë që ndiqte dhe kërkonte të lidhej me të. Në shtëpinë e familjes së Arielës tashmë janë hapur dyert e mortit dhe në orën 13 pritet të bëhet varimi.